Sot do t'ju prezantojmë një apartament i cili ka nevojë për një restaurim total nga zero. Ndodhem tek lagja 18 pranë Vala Parkut, në katin e tretë jemi tek pallatet ekzistuese, është 2+1, gjithashtu disponon edhe 15 metra shtesë, edhe është edhe organizuar në 3+1. Këtu për momentin jemi tek dhoma e ndenjës apartamentit, ka kuzhinën e veçuar edhe balkonin. Disponon 75 metra në certifikat për 45 metra shtesë. Kjo është korridori shpërndarës, kemi dhomën e parë gjumit. Kemi pjesën e tualetit. Dhoma e dytë e gjumit, një depo, gjithashtu që mund ta shfrytëzoni, edhe një dhomë tjetër e vogël për dhomë studimi, për dhomë fëmijësh, pra tre dhoma gjumi në total, 90 metra katror në total, e theksoj që ka nevojë për restaurim total. Apartamenti vjen me një çmim prej 79.000 euro. Kush është interesuar të më kontaktojë e shohim nga afër. Kati i tretë pa ashensor.